Raportuesi I përhershëm I Parlamentit Evropian për Shqipërinë Andreas Schieder përfundoi misionin e tij vjetor në vendin tonë dhe mbajti një konferencë për shtyp. Ai theksoi se Shqipëria duhet fuqizojë luftën kundër korrupsionit duke mbështetur fuqimisht punën e SPAK-ut. Schieder kërkoi që puna e prokurorisë së posaçme të mos ndërpritet nga institucione të tjera dhe të mbetet e pavarur. Ai bëri thirrje për dialog politik duke theksuar se kultura politike në vend duhet të ecë përpara pa përdorur dhunë, por duke u mbështetur në argumente. Mesazh ky I drejt për protestat e opozitës. Schieder shtoi se mbi 90% e qytetarëve shqiptarë duan integrimin në Bashkimin Evropian dhe se Shqipëria ka bërë progres të madh në negociata duke qenë pararoj në procesin e zgjerimit. Ai përmendi se roli I politikës është të punojë për të mirën e vendit dhe të mbështesë reformat, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar, duke siguruar një komunikim të qartë mbi rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama zhvilloi një takim me fermerët në Divjak duke theksuar rëndësinë e mbështetjes financiare dhe aftësisë për të përdorur fondet. Ai njoftoi se për bujqësinë janë vënë në dispozicion 250 milionë euro që mund të shkojnë deri në 1 miliard euro duke përfshirë edhe fonde nga Bashkimi Evropian dhe kredi me garanci shtetërore. Rama theksoi se problemi nuk janë parat, por mungesa e informacionit dhe përgatitjes për të bërë projekte. Ai inkurajoi bashkitë të bashkëpunojnë me fermerët dhe të organizojnë projekte konkrete për të shfrytzuar fondet në mënyrë efektive. Gjatë takimit u zhvillua edhe një debat I fortë me një fermer mbi mallrat e importuar, kur Rama tha se nuk mund të mbyllen kufit në demokraci dhe theksoi rëndësinë e respektimit të radhës dhe edukatës, duke shfaqur qarta zi shenja nervozizmi, pikërisht nga fakti se fermeri ja tha në sy të gjitha të vërtetat. Kryeministri nënvizoi se bashkëpunimi, informacioni dhe organizimi janë çelësi për një bujqësi të qëndrueshme dhe fitimprurse. Kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha thirri këtë të premte aleatët e tij në Selim Blu për një mbledhje strategjike pas protestës kombëtare të 24 janarit. Mirëpo të tjerë, si Arlind Qorri, Agron Shehaj apo Adriatik Lapaj, e refuzuan ftesën dhe as këtë herë nuk ju bashkuan kësaj tryeze. Berisha njoftoi se protesta e radhës kombëtare do të zhvillohet më datë 10 shkurt ora 17, duke kërkuar pjesëmarrjen e të rinjve, grave e burrave për të sfiduar qeverinë e Edi Ramës dhe për të kërkuar zgjedhje të ndershme e një qeveri teknike. Ai theksoi se nuk do të ketë bashkëpunim me PS-n për reformën territoriale, duke e bërë të qartë se Partia Demokratike do të qëndrojë vendosur në pozicionin e saj dhe përpjekjet për të unifikuar aleatët opozitar. Këshilli I lartë gjyqësor vendosi sot të mos marrë një vendim për gjyqtaren Irena Gjoka Maneku, duke ja kaluar çështjen Inspektorit të Lartë të Drejtësisë për vlerësim të mëtejshëm. Relacioni I Prokurorisë së Përgjithshme konfirmonte se Gjoka ka qenë dënuar dhe e dëbuar nga Greqia për falsifikim pasaporte dhe vize, por KLG e rrëzoi raportin me 5 vota kundër dhe 4 pro, mes të cilëve edhe Ridvan Hado. Ndërkohë SPAK ka regjistruar një procedim penal mbi akuzën e falsifikimit të formularëve pas kallëzimit të Adriana Kalas, por ende nuk ka emër konkret nën hetim. Çështja u bë publike pas vendimeve të Gjokës lidhur me ish-kryeministrin Berisha, të cilin ai dhe mbështetësit e tij akuzojnë për konflikt interesi dhe fshehje të së kaluarës penale. Tashmë ILD do të vlerësojë rezultatin e verifikimit dhe do të vendosë nëse çështja kthehet në KLG për ndërprerje të statusit të gjyqtares apo jo. Apeli I gjykatës së posaçme rrëzoi sot kërkesën e ish-presidentit Ilir Meta për zbutjen e masës së sigurisë arrest me burg. Pas vendimit Meta reagoi me një deklaratë duke akuzuar gjykatën për manipulim dhe shmangje të gjykimit të ankesës së avokatëve të tij. Ai pretendon se prokurorët kanë përdorur gënjeshtra për të manipuluar vendimin me qëllim zgjatjen e paraburgimit në mënyrë të paligjshme dhe paralajmëroi se do të jap më shumë detaje nesër. Ky vendim shënon një tjetër moment tensioni në marrëdhënien e ish-presidentit me drejtsinë, ndërsa Meta avion sulmoi procedurat dhe vendimet e gjykatave që e kanë lënë në paraburgim tashmë prej tetorit 2024. Kryeministri Edi Rama shpërndau këtë të premte në Facebook deklaratën e Gianluca Espositos, drejtori I përgjithshëm për të drejtat e njeriut dhe sundimin e ligjit në Këshillin e Europës, lidhur me abuzimin e paraburgimit në Shqipëri. Esposito paralajmëroi për mbipopullimin alarmant të burgjeve, përdorimin e tepruar të arrestit pa gjyq dhe nevojën që paraburgimi të jetë masë ekstreme jo automatike. Megjithatë në kuvend me votat e Partisë Socialiste, u miratuan ndryshime në kodin penal që parashikojnë 3 vite burg për parkim të dyfish dhe depenalizimin e shpifjes për gazetarët, duke rritur presionin mbi qytetarët e zakonshëm. Pra ndërsa Europa jep alarmin, Rama e përdor mesazhin si propagandë, duke thelluar problemet që vetë qeverisja e tij ka krijuar, duke shënuar kështu një kontradikt tipike të qeverisjes europiane vetëm në Facebook, ndërsa realiteti I drejtësisë është ndëshkues për qytetarin.
Pas denoncimit të pamfletit me urdhër të SPAK janë ushtruar kontrolle në kompaninë Vita SHPK në pronësi të biznesmenit Klodian Allajbeu. Forcat e Byros Kombëtare të Hetimit kanë kontrolluar gjithashtu një firmë tjetër dhe një banesë në zonën e Selitës në Tiranë, në pronësi të biznesmenit grek Yanis Karathano. Allajbeu dhe Karathano janë përfitues të 2 koncesioneve të mëdha në shëndetësi, dializa dhe laboratorët me vlerë rreth 260 milion euro. Ndërkohë vetëm pak ditë më parë, Ministria e Shëndetësisë ka shpallur fituese kompanitë e tyre edhe për një tjetër tender 2.2 milion euro. Tensionet në Vlorë mes tregtarëve dhe bashkisë janë shtuar pasi tregtarët refuzojnë të largohen nga vendet e tyre pa u garantuar një zgjidhje afatgjatë. Ata kërkojnë ndërtimin e një tregu të mbuluar me kushte higjieno-sanitare, ujë të rrjedhshëm dhe tualete, duke theksuar se çdo zhvendosje e improvisuar do të dëmtonte imazhin e qytetit turistik. Një përfaqësues i tregtarëve deklaroi për mediat se vendimi i bashkisë ka ardhur nga lart pas një konsultimi me ta dhe se nuk do të lëvizin derisa kërkesat e tyre të plotësohen. Ata janë të hapur për idenë e tregut të ri, por kërkojnë një alternativë konkrete dhe dinjitoze. Qëndrimi i tregtarëve është i prerë. Asnjë hapësirë nuk do të lirohet pa u ndërtuar një treg modern që respekton të gjitha kushtet e nevojshme. Arrestohet në Turqi Bledar Doçi, vëllai i Elvis Doçit, i njohur si Visi i Pojës. Ai ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar dhe arrestimi është kryer për llogaritë të drejtësisë italiane, e cila e dyshon për përfshirje në organizatë kriminale dhe trafik narkotikësh. Emri i Bledar Doçit del në dosjen e hetimeve të përbashkëta italo-shqiptare të nëntorit 2025, kur u godit grupi i drejtuar nga Visi i Pojës. Në atë operacion u lëshuan 24 masa sigurie dhe grupi akuzohej për trafikun e 1.3 tonëve kokainë nga Amerika e Jugut drejt Europës. Ndërkohë Elvis Doçi vijon të jetë në kërkim ndërkombëtar nga SPAK si kreu i një prej grupeve më të mëdha kriminale për trafikun e drogës në kontinent. Një tjetër incident ka ndodhur në burgjet greke me protagonistë shqiptarët. Dimitër Meçi, i njohur si Dhimos, u sulmua me thik në burgun e Malandrinos, disa ditë pasi ishte transferuar nga Korydallos. Meçi është i njohur në qarqet kriminale greke dhe dyshohet për atentatin ndaj bosit të mafias Xhanis Lalas në maj të vitit 2025. Ai ka një histori të gjatë kriminale, duke përfshirë vrasje, grabitje dhe sulme me armë, dhe është përfshirë në disa ngjarje të dhunshme kundër rivalëve të mafias greke. Autoritetet po hetojnë sulmin në burg dhe identitetin e autorit, ndërsa Meçi vazhdon të jetë një figurë kyçe në rrjetet kriminale mes Shqipërisë dhe Greqisë. Një aksident tragjik ka ndodhur në Itali në rrugën provinciale që lidh Savianon me Votinjaskon në provincën Cuneo. Një xhip me 3 të rinj shqiptar u përplas ballë për ballë me një mjet të rënd. Si pasojë 2 të rinj humbën jetën, ndërsa 3 të tjerë mbetën të plagosur. Nga mjeti i rënd, një 58 vjeçar u dërgua në spital, ndërsa një 55 vjeçare me plagë të rënda u transportua me helikopter në një tjetër spital. Në vendngjarje, shërbimet e emergjencës punuan disa orë për nxjerrjen e trupave dhe të plagosurve. Karabinierët po hetojnë shkaqet e aksidentit duke përfshirë mundësinë e një manovre të rrezikshme parakalimi, ndërsa rruga u mbajt e bllokuar për disa orë. Kryeministri në detyri i Kosovës Albin Kurti kërkon bashkëpunim mes pushtetit dhe opozitës për miratimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, si edhe zgjedhjen e presidentit të ri për të shmangur një krizë politike. Lëvizja vetëvendosje fitoi 57 mandate në kuvend, por për zgjedhjen e presidentit mbështetja e opozitës mbetet vendimtare. Kurti thotë se votimi për presidentin është vetëm hapi i 4 pas certifikimit të rezultatet, konstituimit të kuvendit dhe formimit të qeverisë së re. Ai paralajmëroi se dështimi mund të çojë vendin në zgjedhjet parakohshme për herë të tretë brenda një viti. Në politikën e jashtme, Kurti nënvizoi pjesëmarrjen e Kosovës në bordin e paqes të presidentit Trump për rindërtimin e Gazës, duke cilësuar këtë si vazhdimsi të kontributit të Kosovës për paqen dhe stabilitetin rajonal. Transportuesit nga Serbia dhe Bosnia e Hercegovina po vazhdojnë bllokadat në pikat kufitare me Bashkimin Evropian për të 5 ditë me radhë. Terminalet për mallra janë bllokuar në 22 pika dalse dhe 19 hyrëse vetëm në Serbi. Protesta synon kundër shtimin e procedurave të ashpra për hyrjen në zonën Schengen, ndërsa transportuesit kërkojnë të zgjatet periudha e qëndrimit nga 3 në 4 muaj brenda 6 mujorit. Presidenti i Dhomës së Tregtisë në Serbi ka vlerësuar dëmin e drejt për drejt ekonomik në rreth 100 milion euro në ditë. Komisioni Evropian miratoi një strategji të re për viza më 29 janar, që synon zgjidhje pragmatike dhe zgjatje të qëndrimit për disa kategori shtetësisht të vendeve të treta. Ndërkohë, Dhoma e Tregtisë dhe Industrisë në Kosovë mirëpret heqjen e bllokadave nga Malizi dhe Maqedonia e Veriut, duke theksuar vonesat, rritjen e kostove dhe pasigurim për zinxhirët e furnizimit në vend.
Këshilli i lartë i Bashkëpunimit Greqi-Turqi pritet të mblidhet në Ankara para mesit të shkurtit, me pjesëmarrjen e kryeministrit grek Kyriakos Mitsotakis dhe presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Takimi i planifikuar midis 9 dhe 13 shkurtit synon të mbajë të hapura kanalet e komunikimit dhe të ruajë qetësinë në marrëdhëniet mes dy vendeve. Sipas burimeve diplomatike, megjithse nuk është arritur konvergjenca mbi çështjet kyçe si shelfi kontinental dhe kufi detar, takimi pritet të shmangë tensionet serioze dhe të trajtojë çështjet e pazgjidhura në një nivel më të ulët. Athina pret një diskutim konstruktiv, por thekson se çështjet e sovranitetit mbeten të panegociueshme. Agenda do të përqendrohet tek dialogu politik dhe bashkëpunimi, duke ruajtur stabilitetin dhe marrëdhëniet dypalëshe në një kontekst rajonal dhe global të pasigurt. Presidenti amerikan Donald Trump paralajmëroi Mbretërinë e Bashkuar për të mos krijuar marrëdhënie të ngushta ekonomike me Kinën, vetëm pak orë pas njoftimit kryeministrit Keir Starmer për një marrëveshje historike gjatë vizitës në Pekin. Starmer, kryeministri i parë britanik që viziton Pekinin pas 8 vitesh, premtoi një marrëdhënie më të sofistikuar me Kinën, duke përfshirë akses më të mirë në treg, tarifa më të ulta dhe investime. Në Washington, Trump e quajti këtë veprim shumë të rrezikshëm, ndërsa sekretari amerikan i tregtisë Howard Lutnick tha se eksportet britanike në Kinë do të jenë të vështira. Megjithatë, Starmer theksoi se Britania mund të forcojë lidhjet me Pekinin pa dëmtuar marrëdhëniet me SBA-t, duke synuar një balancim midis aleancës tradicionale dhe mundësive ekonomike globale. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka refuzuar propozimin e Kremlinit për të zhvilluar bisedime me presidentin rus Vladimir Putin në Moskë. Zelensky tha se mund të ftojë Putinin në Kiev, por një takim në Moskë është absolutisht i pamundur, duke theksuar se Rusia është agresori në konflikt. Ai shprehu gatishmërinë për një format tjetër negociatash që mund të sjellë paqen, por mohoi çdo marrëveshje armëpushimi për objektivat energjetik. Ndërkohë, presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se Putin ka rënë dakord të mos sulmojë Kievin dhe qytete të tjera për një javë për shkak të temperaturave jashtëzakonisht të ulta, por Rusia nuk ka komentuar ende. Parashikimet bëjnë me dije se temperaturat në zonën e Kievit do të vijnë në -20°C për 4 ditë me radhë, duke nisur nga e shtuna, duke shtuar sfidat humanitare dhe logjistike në vend. Përpjekjet rajonale për të ndërmjetësuar mes Iranit dhe SBA-ve përplasen me një hendek strategjik të thellë. Administrata amerikane kërkon ndalim të plotë të pasurimit bërthamor dhe kufizim të programit raketor të Teheranit, kërkesa që Irani i sheh si ekzistenciale dhe të panegociueshme. Në këtë kontekst, Irani forcon lidhjet rajonale duke parë në Turqi një partner kyç. Vizita e ministrit të jashtëm iranian Abbas Araghchi në Ankara synon konsultime më të afërta dhe uljen e tensioneve me Washingtonin, ndërsa Teherani shpreson tonin ndaj Bashkimit Evropian pas shpalljes së Gardës revolucionare si organizatë terroriste. Paralelisht, tensioni lidhet edhe me konfliktin në Gaza, ku Irani akuzon perëndimin për standarde të dyfishta. Presidenti Erdogan shpreh gatishmërinë për të luajtur një rol ndërmjetësues, duke hapur kanale për diplomaci paralele. Në thelb, Irani ndihet i rrethuar, por përdor aleancat rajonale dhe rezistencën selektive për të balancuar presionin perëndimor, duke e bërë kompromisin afatshkurtër shumë të vështirë. Këtë të premte u hodh shorti për play-offin e Champions League, ku 16 skuadrat e kualifikuara njohën fatin e tyre në rrugtimin evropian. Real Madridi do të përballet sërish me Benficën vetëm pak ditë pas fitores 4-2 të portugezëve në Lisbon. Paris Saint-Germain, kampiona aktuale e Francës, do të sfidojë Monakon, ndërsa Interi do të ketë një ndeshje të vështirë ndaj norvegjezëve të Bodo Glimt. Juventusi do të përballet me Galatasarayin, ku spikati sulmuesi Osimhen, ndërsa sfidat e tjera interesante janë Borussia Dortmund, Atalanta, Atletico Madrid, Klubi Bruges, Karab Newcastle dhe Olympiakos Bayer Leverkusen. Ndeshjet e para do të luhen më 17-18 shkurt, ndërsa ato të kthimit më 24 dhe 25 shkurt, duke vendosur skuadrat që do të kalojnë në fazën e grupeve.